Shoqata Antikomunistëve të Përndjekurve Politikë dhe Durrës ka zhvilluar për ditën e sotme një takim në ambientet e hotelit Adriatik, ku janë përkujtuar martirët, grupi i deputetëve që u pushkatuan nga regjimi komunist. Kryetari i Shoqatës Antikomuniste dhe ish të Përndjekurve Politikë në Bilçika, tha ndër të tjera se u zgjodh ky qytet pasi pjesa më e madhe e tyre ishte nga Durrësi. Historia përsëritet, deklaroi kreu kësaj shoqate, duke ndërtuar paralele mes të shkuarës dhe të tashmes. Qëllimi ishte përkujtimi i radh pari i pushkatimit të grupit deputetëve, një nga masakrat më të mëdha që ka bërë regjimi komunist më njëherë sa erdhi. Duhet të them është i dytë gjyqi special që ekzekutoi kaq shumë persona, janë 15 të dënuar me pushkatim, 7 prej tyre të varur unitar. Janë gjithë deputet, intelektual të shquar, njerëz. Zgjodëm Durrësin për shkak se një pjesë e mirë e tyre janë nga Durrësi. Kur ne bëjmë këto aktivitete, nuk kemi parasysh të shkuarën, po edhe të tashmen, historia shpesh herë përsëritet, edhe më keq se çka qenë, apo më shëmtuar se çka qenë. Atëherë ishte eliminimi i opozitës me mjete të tjera, me gjyqe, me pushkatime, me gjyra, sot është një tjetër eliminimi i opozitës, ti futej dhe nuk, domethënë, majoranca bën një dhunë verbale, një terror verbal në parlament, duke të dëjruar të dalësh jashtë. Ti nëse vazhdon kjo logjik politike, nëse vazhdon kjo praktik politike në Shqipëri, edhe shumë shpejt çdo njeri që do të jetë opozitar, deputet apo jo, mund të vihet para skuadrave të pushkatimit siç ndodhi në 45. Ishin etrit e këtyre që janë sot, që i organizuan këto pushkatime, këto gjyqje, këto masakra që ne përkujtojmë sot. Ja demokratë për partitë tjera mos na sjellin në persekutor apo djem të persekutorëve si alternativë elektorale. Dhe kur them alternativë, kam parasysh kandidat për deputet, kryetar bashkisë dhe të tjerë. Shpresoj që aktivitetet e tilla, si kjo që bëmë sot në Durrës, të ndërgjegjësojnë edhe krerët e forcave politike antikomuniste, në mënyrë veçantë PD-n, që të reflektojë dhe të mos provokojë me apo pa dashje bazën e saj elektorale të përndjekurit politik antikomunist, duke ju sjell alternativa elektorale nga persekutorët apo në lidhje me persekutorët. Me moto nuk harrojmë, pjesëmarrësit që morën fjalën e vun tekstin të problematikat e trajtuara ndër vite me të cilat përballet kjo kategori. Në takim ishin të pranishëm edhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Oert Pyllik Bashi, antari i Këshillit Kombëtar të kësaj force politike, në emër të kryetarit Lulzim Basha, u shpreh se nëna duhet një institucion që do t'i bëjë dosjet kriminalëve të komunizmit për t'i çuar ata përpara drejtësisë. Të dënosh krimet e komunizmit do të thotë të dënosh krimet kundër njerëzimit, që nuk ka as afat as mosh, deklaroi Pyllik Bashi. Nëna duhet një institucion i cili do t'i bëjë dosjet kriminalëve të komunizmit për t'i çuar ata përpara drejtësisë. Sepse të dënosh krimet e komunizmit është të dënosh krime kundër njerëzimit. Dhe të dënosh krime kundër njerëzimit nuk ka as afat, as mosh. Ashtu siç nazistët dënohen sot edhe 90 vjeç, po ashtu Rumania ka dënuar para pak vitesh një kriminal të kohës komunizmit për krime kundër njerëzimit në moshën mbi 90 vjeçare. Nuk duhet ketë, pra pritshmëria nuk duhet jetë që të dënohen vetëm hierarkët më të lartë. Nga më i larti tek ai që ka ekzekutuar dhe ka tërhequr këmbën, duhet të vihet përpara drejtësisë, sepse drejtësia është bisturia më e mirë për të ndarë këtë të keqe kriminale që prodhoi komunizmi nga ndërgjegja e një shoqërie. Na duhet që të kthejmë dinjitetin të përndjekurve, sepse dinjiteti nuk kthehet me këste. Aq më pak financiar. Digniteti jo kthehet integër i plot, ose nuk është kthyer. Dhe kjo është një detyrë ende e pakryer. Kështu që është detyrë që të kthehet të vënë drejtësinë vënë në mënyrë që digniteti i tyre të rikthehet. Shoqata Antikomuniste të Përndjekurve Politik e ka të përqendruar aktivitetin e saj në integrimin dhe promovimin e kësaj shtrese të ish të përndjekurve nga regjimi komunist, por edhe të atyre që vuajnë sot pasojat e diktaturës, me qëllimin që krimet dhe torturat çnjërzore të mos harrohen, të jepet drejtësi dhe historia të mos përsëritet.